Se do të flasim për një temë shumë të veçantë dhe do ta kemi vëmendjen pikërisht tek arti, tek aktualiteti dhe tek kultura në vendin tonë. Konkretisht, Teatri Kombëtar i Operas, Baletit dhe Ansambli Popullor do të shfaqen në kuadër të 70 vjetorit të krijimit të ansamblit, shfaqen Trimat e Judbinës. Legjendat e jashtëzakonshme shqiptare do të vinë në skenë për publikun në datën 9 dhe 10 nëntor. Jemi krejt brenda aktualitetit, pra për çështje 2 ditësh, nesër edhe pasnesër do t'i kemi. Ne do të mirëpresim në këtë moment në studion ton të pasdites koreografen Jera Turqiaj. Mirëpres më njëherë në studio. Përshëndetje, dashur. Mirësevjen. Komplimente. Kënaqësi e veçantë. Faleminderit. Si po shkon puna? Jeni shumë afër, le të themi. Puna është shumë intensive. Shumë intensive. Jemi ditët e fundit në provat generale. Mirë, ka shkuar shumë mirë deri tani. Si ka qenë fryma e grupit edhe si? Them që jeni gjendur me njëri tjetrin. Shumë bashkëpunuese dhe më vjen shumë mirë për këtë, duke qenë se punojmë gjithkohës të gjithë bashkë, lodhjen e kemi të gjithë bashkë, edhe kemi duruar edhe njëri tjetrin të gjithë bashkë. Keni duruar edhe njëri tjetrin, a? Më vjen mirë që do të kemi punë të bukura dhe shfaqe të bukura plot emocion. Të ftoj të sistemohesh në këndin ton të bisedës, ndërkaq, mirëpres Selin Bollati Valltare. Selin, ku të kemi? I dëgjova takat. Mirë se vjen e dashur. Kënaqësi që të kam këtu. Si ndihesh? A je gati për shfaqen? Mendoj se po. Sa dhe jera, po kërëm shumë intensivisht edhe jemi gati. Je gati, si gjithmonë mendoj në shfaqet edhe gjithçka tjetër. Fryma e punës me njëri tjetrin? Shumë mirë. Ok, ka ato problemet e veta si çdo punë, por po shumë... Po ja dilni edhe po vazhdoni mirë. Mund të ulesh e dashur. Faleminderit shumë. Mirpres në këtë moment në studio drejtuesi grupit vokal Gramos Burba. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se vini, profesor Sieni. Mirë si jeni juve? Mirë, faleminderit. Shumë të kënaqur dhe shumë të lumtur që ju mirpresim dhe që flasim për angazhime kaq të bukura. Faleminderit juve. A jemi gati për shfaqen? Gati për shfaqen. Në kulmin e adrenalinës, të tensioneve, çfarë do të shohim nëse e themi me pak fjalë, çfarë do të ketë? Besoj që do të jetë, do të merrni një kënaqësi estetike kësaj radhe, për vetë përmbajtjen e shfaqjes, shkallën e interpretimit, po mbi të gjitha dhe muzikën e bukur. Dhe muzikën e bukur, ok. Ju ftoj më njëherë të sistemohemi në këndin tjetër për të dhënë më shumë detaje rreth shfaqjes që do të kemi në datën 19 nëntor, pra nesër edhe pasnesër, që jemi shumë afër dhe mendoj emocionet i kemi të gjalla që sot, në gjithë punën që po bëhet edhe në gjithë shka. Fillimisht si lindi ideja e organizimit edhe dhënjes e një shfaqje të tillë? Po, kjo shfaqje është ideuar që në vitin 2016. U pa e nevojshme që struktura e shfaqeve të ansamblit të ndryshon të disi, dhe më ndryshon të për mirë, sigurisht, duke ju referuar një libreti, një skenari si duhet shkruaje, nga mitët dhe legendat që populli joni ka me shumicë. Më interesantja e legendave që na u duk për momentin ishte eposi kreshnikë. Për vetë lashtësinë e tia, dhe më daton rreth 1300 vjet përpara që me 12 slave në Shqipëri dhe formëzohet deri në mesjet. Ktu në këto këngë po i quajmë kështu të eposit mishërohet gjithë karakteri i popullit ton shqiptar. Pra ka të bëjë me identitetin e tij kombëtar. Ku janë zakonet, besa, vaji, dasmat, gjithçka që përfshihet një rreth jetës shoqërore. Kështu që na u duk interesante për arsye sepse ne jemi rritur me këto brezion, me këto tregimet e Mitru Shkutelit. Po mishërimi në pikturë pastaj edhe i këtij piktorit Leka, Gazmend Lekës, e bëri domethënë që të na ngacmonte dhe të hidheshin në letër një projekt, po themi, interesant. U formëzua me muzikën e Gerti Drugës. Unë e falenderoj dhe e përgëzoj për talentin e shfaqur, që muzikë jashtëzakonisht e bukur. Për pjesëmarrjen e gjerë të artistëve, koreografëve të vjetër e të ri, që kemi këtu rastin e zonjës Jera, por edhe të balerinëve të tjerë, këngëtarëve të grupit vokal, natyrisht nuk mund të ri pa përmendur të madhin legjendën e ansamblit të Rexhep Zheliku me figurën e tij, që e bëri këtë shfaqje, domethënë kaq besueshme për publikun.
edhe kaq të bukur. Mendoj që risia është sepse kjo çfaqe ikën në asaj skemës tradicionale, këngë, valle, ka një fabul, ka fabulën pra, dhe pastaj gjithë elementet e tjerë që plotësohen, krijohet një musical folklorik, do të thosha. Që mund duket me interes dhe që se jo ansambli duhet të ketë në projektet e ashme. E vështirë për të ruajtur fabulën, po për të ardhur me risi, për të cilat ju jeni duke folur? Po, pa tjetër që ka vështirësitë e veta, kuptohet, sepse janë gjëra që duhet i mendosh mirë kur ti konceptosh, një, dhe e dyta duhet gjesh dhe elementet që do të merren me të, të kenë përgatitjen e duhur dhe kulturën e nevojshme, njohjen e thellë që duhet të kenë për to. E rëndësishme është të vinë vepra të tilla dhe shfaqje të tilla që mbi të gjitha tregojnë atë që e përfaqëson realisht në gjenezë Shqipërinë dhe Shqiptarët. Unë mendoj që më shumë se kur sot, sidomos në këto kohët e sot, më është e nevojshme që qoftë rinia, po edhe brezi jon, t'i rikthehen vlerave më të mira që ka populli shqiptar, dhe unë mendoj që ka vlera të jashtëzakonshme në raport me popull tjerë. Nuk them që ne jemi populli një në botë, po që kemi që t'i tregojmë botës. Kemi vërtet realisht i shohim dhe t'i rishohim. Ne duhet besojmë në ato që kemi, t'i vlerësojmë ato që kemi, kupton, dhe t'ja servirim botës për të treguar një fytyrë tjetër të shqiptar. Nuk duhet humbur kjo shfaqje, mund të ndajmë për shembull disa detaje nga emocionet që do të marrim edhe si është konceptuar e gjitha. Po patjetër. Un jam shumë e lumtur një që kësaj herë un marr pjesë si koreografe. Në fakt që në 2016-ën kur është diskutuar me Gerti Drugën, të cilin ne vërtet do ta falenderojmë për këtë punë shumë të madhe që ka bërë, që e ka sjellë ndryshe ansamblin dhe ne me këtë vepër krenohemi. Mua më ka besuar pjesën e zanave, koreografinë e zanave, që e kam sjellë më shumë dashuri. Jam munduar të sjell pak freski në pjesën burrore të ansamblit, po themi. Është një vepër e cila mbizotëron eposin, mbizotëron vallja epike. Ne sjellim një freski edhe këto shtoj të vallet e bukura me anë të zanave. Unë kam parashitur zanat e mira, cilat janë dhe ato që japin forcën muajit. Okej, shumë e bukur në fakt dhe ngjall një lloj kurioziteti. Realisht në momentin që ju dëgjoja dhe mendoj se çfarë mund të ketë. Unë do kisha shumë dëshirë që edhe të rinjt i bashkoheshin ftesës time, përveç grup moshave 50-60 që e njohin shumë mirë ansamblin. Neve na janë bashkuar edhe të rinj që vinë nga shkolla e baletit, që ne i kemi mirëpritur. Ato punojnë shumë fort dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse e duan vallen, e duan traditën, edhe ne do kemi se ku do ta lëmë trashëgimi vallen tonë. Më vjen shumë mirë. Selin, kjo dashuria për vallën edhe traditën konkretisht, si ka ardhur? Në fakt, unë nuk jam një vajzë thjesht, vim nga një familje artistash. Gjyshet e mi kanë qenë valltar të ansamblit popullor. Dhe kështu ka kaluar ndërbreza. Ndërbreza. Kam preferuar të vazhdoj, të mbaj stafetën. Edhe vazhdoj dhe unë. Sigurisht që unë kam një formim për balerin profesioniste. Kam mbaruar shkollë baleti, vazhdoj Akademinë e Arteve. Por zgjodha që të bëjmë pjesë e trupës ansamblit popullor, pasi kjo është pasioni im. A është përgjegjësi edhe më e madhe akoma kur vjen nga një familje artistësh? Është përgjegjësi jo vetëm kjo. Për të ecur përpara dhe për ta mbajtur emrin lart? Po, është përgjegjësi dhe që duhet ta vazhdoj me të njëjtën, duhet të marr traditat, kulturën, duhet edhe ta kaloj në brezat e tjerë. Është normalisht një përgjegjësi. Tjetër që po. Si do të të shohim në këtë shfaqje? Unë jam një zanë. Një zanë, si mund të ishe i ndryshe? Keni veshur me petkun e zanës. Në fakt, kjo po të shikosh është dhe si zanë veshur, që keni zjedhur shumë të bukur personajin. Duket që kemi një zanë sot në studio. Jo më kotë është këtu sot, Selin. Po, një nga rolit është e zanës, por kemi edhe pjesë në koreografi të tjera. A ka qenë një punë e ngarkuar për ty? A ka qenë një punë e lodhshme? Ka qenë një punë e ngarkuar, por të them drejtën, nuk e kam ndier dhe ai shumë ngarkesën, pasi kam që kur morëm vesh që do rikthehet në skenë si vepër, e kam marrë me shumë dëshirë dhe pasion dhe nuk më është dukur ndonjë lodhje shumë e madhe, pavarësisht se lodhja ka qenë. A ke një pjesë të preferuar nga gjithçka që do të zanë? Luash zanë, në këtu që ndrojmë. Zanë, që do të zanët. Profesor, këto zanat e reja dhe të bukura dhe të talentuara dhe që impenjohen edhe duan kaq shumë, kaq pasion, këtë gjë si ke parë në skenë dhe çfarë ndjesie të japin realisht nëse flasim për brezin e rinë? Për të qenë i sinqert, gjithmonë
kam pas prioritet të rend. Pa u treguar egoist, kupton, i kam mbështetur, sepse shikoj, ke individ caktuar, shikoj një pasion të jashtëzakonshëm që jam në një art me sigurt ansambl. Ky brezi që ka ardhur tash, i kanë ardhur vërtet jashtëzakonisht talentuar, dje me vajza të reja, cilët duhet të mbështeten, duhet përkrahen, që të ecin përpara. Në ansambl bëhen përpjekje, domethënë që të hyjnë elementë të ri, natyrisht gëshëtuar me vjetrin, sepse duhet transmetuar ajo çka atë elementi i vjetër përfaqëson, eksperienca me radhë plot gjëra tjera. Dhe mendoj që kur ndërthurët bukur, ndërthurja ndër brezeve funksionon mirë, kupton? Besoj që ansambli ka të artën e sigurt. Por duhet falenderoj sinqerisht, domethënë këta valltar të ri, muzikantë të ri, këngëtarë të ri që janë afruar për ansamblin këto, për paktën për këtë shfaqje. Njëkohësisht instrumentistët e teatrit të operës dhe baletit në janë bashkangjitur në këtë shfaqje, sepse orkestra është e zgjeruar. Unë personalisht jam një ish për ansamblin, sepse e kam mbyllur atë ciklin tim, por dashuria për këtë punë, për këtë trup, dhe përgjegjësia njëkohësisht për të dhënë gjithçka të mirë që unë, aq sa di, ta transmetoj tek brezat, më bën që të jem pranë tyre dhe për çdo nevojë që mund të kenë, do të them t'jap atë çka mundi të bëj më mirë. Janë të rëndësishme këto urat edhe linjat e komunikimit edhe mbështetjes, mendoj në veçanti kur lidhen breza. Patjetër, ne nuk kemi një trup, domethënë që punojmë kështu me skema të gatshme kështu. Ne jemi trup që funksionoj me shpirt, me dashuri. Nëse nuk kemi respekt e dashuri për njëri tjetrin, nuk mund të funksionosh. Sepse je një këngë, kënga 3 minuta është. Do të shfaqet dhe japsh atë mesazh në marrëdhënie, domethënë të plot me kolegën apo valltarët, me njëri tjetrin. Po nuk i shkëlqyen syt, nuk e bër gjë. Nuk e bër gjë. Kështu që domethënë është shumë e domosdoshme respekti, dashuria për punën dhe për njëri tjetrin, mendoj unë. Mendoj unë. Ne jemi dakord të gjithë në këtë pjesë. Kjo deri tash i kanë funksionuar gjërat në rregull. Shpresoj që ansambli ta shohë në nivelet më të mira. Kjo shfaqje padyshim është një arritje për ansamblin, një arritje profesionale, kupton, një arritje edhe si koncept e gjithçka tjetër që duhet të vazhdojë dhe trupa e ansamblit të jetë domosdoshmë. Siç ka qenë diku. Aty ku i takon të jetë realisht, meqense edhe kemi kthyer kohën në vitet pas Selinsjes menaxhimi emocioneve, përpara se sa të bësh pjesë e skenës edhe të japësh shpirtin atë që edhe profesori po thoshte. Menaxhimi emocioneve deri në momentin që jemi mbrapa kuintave është i menaxhueshëm. Në momentin pasaj që jemi në skenë, absolutisht që emocionet janë dhaja. Po, kënaqësia është akoma më e madhe, kështu që absolutisht që shkojmë deri në fund. Okej, më vjen mirë. Jera, si ka qenë gjithë puna që është bërë në këto ditë që mendoj keni qenë në pikun e energjive dhe të dinamizmit edhe të vrullit për të sjellë gjërat bukura dhe sidomos sot që jemi vetëm një ditë përpara shfaqjes. Në fakt, shumë ngarkuar ka qenë. 3-4 javët e fundit kemi punuar goxha intensivisht, sepse ne na është dashur ta rikujtojmë nga fillimit të njëjtën premierë, që është bërë në 2016-ën. Na është dashur të hapim një çik ato arkiva tona, sepse emocionet i kishim aty me vete, diku, po i rikthyem prap, duke e kujtuar veprën, duke na ardhur të njëjtat emocione, se kur e ke përjetuar një herë të njëjtën vepër, e di se çfarë pret nga ajo gjëja. Ne tani kemi përgjegjësinë akoma më të madhe për të sjellë diçka edhe më të bukur, për ta përmbushur edhe më shumë publikun. A ke personalisht një pjesë preferuar nga vepra? Të them të drejtën, do të veçoja pjesën e Recep Çelikut. Në fakt ai ka qenë muza e të gjithë kësaj vepre. Do të shfaqet, se nuk dua të tregoj shumë për këto ndryshime që kemi kësaj radhe, do të shfaqet në një moment që mendoj që do jetë shumë emocionuese edhe për spektatorin, që do tregohet mui që ishte edhe me mujin e ri. Mendoj që është shumë emocionuese këtë moment. Na keni thënë pak, por vetëm na keni shtuar kuriozitetin edhe dëshirën e madhe dhe të mirë për të qenë aty. Unë do të shtoja edhe diçka. E ftoj spektatorin, jo thjesht sepse kjo është bërë rutinë që e ftoj sot në këtë koncert, por jam i sigurt që do të marri emocionet, do të marri njohuri pse jo, dije, kupton?
Ka skena që janë rënqetse, me të vërtet, tronditse kur i shikone shumë skenë, si do mos vaj i ajkunës që është një perle e skenë, këpëton. Kështu që knajsia do tjetë e shumë fishtë. Ftoj gjithë spektatorët të bëhen pjesë e këti, këta i shfaqe. Faleminderit shumë, duke uruar shumë suksese dhe faleminderit për këto punë të bukura që bëni edhe që ftoni spektatorin realisht për emocionet të vërteta, sepse kjo është më e rëndësishme. Faleminderit juve. Faleminderit me zemër. Kemi publicitet, kthejmë shpejt.